Kiara bisedë virtuale me ndjekësit e saj, kur pa shtymin roz nuk do të harroj kur. Dita e sotme moderatorja Kiara Dito ka bërë një pyetësor në rrjetet sociale, ku ka marrë pyetje të shumta edhe të ndryshme për ndjekësve. Pa dyshim që pjesa më e madhe e tyre kanë të bëjë me Lunën, vogëlushja e familjes e cila ka ardhur në jetë prej një muaji. Kiara rrëfehet se e ka marrë vesh pa diskutim lajmin e shtatzënisë si gjën më të bukur, tashmë e ka marrë veten pas lindjes dhe është herët për të dhënë një përgjigje pasi ende nuk kanë kaluar 40 ditë nga lindja e vajzës, teksa ka shtuar se bubushja është një çamarrokë e vogël e cila flet gjithë ditën dhe gjithë natën bën koncert live. Ndër të tjera është pyetur nga ndjekësit si e kishte përjetuar gjininë e bebushës së saj. Moderatori shprehet se gjithjetër ka dëshiruar të ketë një vajzë në moment kur ka parë tymin roz, ka qenë momenti i paharrueshëm i jetës së saj edhe pa diskutim gjëja më e bukur që mund t'i ndodhi në jetë.